s'ta shku gjë. Jo, s'u le baba. Jo, s'ta shku gjë, veç kështi lidh patika, po. I lidhë, lidhë. Lidhë edhe i herë, se s'po është mirë. Se t'kisha kalzu. I lidhë e ullë që shta. Gëtëzo, që unë kom. Gjenë tobe, që ki bo? Aki, ma këdo më zëmë diltu me, më zëmë diltu me skenora, me skenora. Unë për skenora, di vendin ku shkoj? Ta shë shumë. Hajde. Tak syrëm. Ku pe dente që shkoj? Tëkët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 ëk
flokën mrena. Flokët në shujt, që darë se të janë njësë emisionit. Përshëndetje, mirëse vini në epizodin e radhës të emisionit Unë edhe ti. Sonte me mua është Zoti Edi Kastrati nga Gjakova. Po. Shka the që i da drejtori të autrit? Jo, për mabe. A ekzistojnë që kjo pozinë Kosova? Oshtë veç në Gjakov edhe në... Ferizaj. Në Ferizaj është një, po zdi është pak smut, fatë miri. Apo të pëlqen Ferizaj? Shumë Ferizaj, qytet i mirë, se do mas me këto në nënkalimet me këto. Apo në nënkalimin? Pak ma ka trublu, për të ka të drejtë. Formula një ishë vitin tjetër. Kubre? Ferizaj. Që dura. Bravo. Shokje. A është dojmë i ndërisën? Ajde. E ti jepi Gjakovës. Po. A, në komë dëpiti për qytetë. Po. A është vërtet që Gjakova ka një vetëm qytet që nuk e ka një rritjen e çmimeve, për shkak që kërkosh kur nuk blen kur gjë? Po. Qysh po? Po, në vërtet. Qështu e kona? Për me? Po. Kërë i pyjtet ma zekon. E ka një, unë edhe një farlofi. Jepi. Që në Kosovë, zgjedhet ma ferë, jënë Gjakovë. Po. A dy pse? Se asë një kandidat nuk e pare për vota. Shumë e vërtet. Fanë mosafiri, qëfarë një vele, qëfarë një vele, ej. Dhe otra, po ka shfaqje po? Apo nina se ma kam du mikrofonin qatë. Po, jo, mës më përgjesh. Dhe otra, ka shfaqje plot, do më thonë është dhe otri që punon nuk nalët dite natën. Se do mos shtash do të abojmë një festival super të mirë. Apo duar të rëkosin karika të thotë? Po, duar të rëkosin se është met e otri. Që të pak talen. Ja, është e vërtet, është e vërtet që... Qëra dhe më dhimë nuk kam orë. Nga, une mikrofonin në qatë, ma vëmë kur s'kum pa. A jem ka ndinë, Ablo? A mo, kjo është emisioni ma serios në Kosovë. Ashtë. Edhe na, kër e kena njësë, e kena thonë që do të mi bosanën më ndryshe, se mo që shtu nuk shkanë. Që lë, shkone asë nuk di ku shjetë ti. Asë ku shohë emisioni, asë t'kum pa kur. Po ti vetëm ke thonë atë vi. Une, ku mujtë me thonë atë vi. Gjo ma fakt, zëtë një, se kërë këta që përthojnë, këta politikantë, fakt, rapë, tuj, që, ku më këtë dhona të vi, unë asë nuk di ku shje, asë nuk e di ku shka bërë në emision, asë kënë në kipas mosafer, asë ku i për kë emision, asë ku del, unë nuk kom haber shka bohët këtu. Mashtrove më prune dhe më Prishtin, erra dhe më Prishtin. Të jenë jo, të jenë tam, jo, mi, dike marë më thonë në Ferizajt, hatë e te në Prishtinë dhe amë i Prishtinës. Unë e erdha, ta qepi që dhe pak, qepi që dhe pak, që mërrit, që shtia, që që aty që banjesa që aty autostradë. Se ishe që shpinë, ku e kam aty asë një shpi, rrëp, fupën nga dhe më rrëp në shpi. Kjo është fakt shka thë mëne. A, unë e te mund është më në shpetone e... Si ke Kosovën? Ti e në shpetone e zëtëni, unë e të komanë kënak, ti shka të dushman. Ndel. A muj me vazhdu ma pyte, a Elona Kate. Po vazhdo dhe me na i pyjtje, që ki qërë. Vazhdo dhe me na, përkëse i kam... Okri, ti si artist, si aktor. Aktori, njoftun, podcast, zëj... Si qëtu të deqë atje. Te dhe kamera. Jepi. A menon që politika duhet me u përzime artë? Unë e menoj që politika duhet me u zhduk, komplet. Ka drej veselua. Po, kjo është, unë këtu jam në personazh. Këtu e bona dhe pyetje në përgjigjen dhe ashtë vetë. Për ndryshe, i urojmë Kadris, shërim sa lirim sa ma të shpejt, sepse është njërën i për njerëzve shumë të mirë të venit tonë. Është jam personazh, atë nuk jam Edi Kastrati, atë jam Arbnor, Rama, Bo, ja, tjetër kopë. Jepi. Okej. Okej. Është një trend tjetër në Kosovë, që onë e kom vrejtë. Jo, trend ka veç Ferizaj, t'lutën. Trend? A, trend. O, ka të norë. Falem. Për ndysh, është e vërtet që kur orë treni për herë të porë në Ferizaj, i ka shkelja 2-13 vetë, edhe t'u ik njerë, t'u ik për i trenit, i kanë thonë, e kanë veti plak, shka ke kjo o botë, s'ka të mos di shka ke, poti qërë kështu, se dvike kështu, ke kanë amblidhe dhe shpijat. O, është e vërtet?
Shumë fure, fure. Shumë sëndërruar, shumë sëndërruar. Do më po me të kishë. Shkoka, bona. Shumë pikishë. Shkoj me pyetjen e gjashtë. Për trendet, kem të fol. Qëre se këto fjallë trende, këto fjallë të më dhoja, na, unë që kom ledzu i di, unë të kuptoj që që të karo. Prezaj, mas bën a i gore. Nuk të karo, ti me nikë si fjallë në pi njerëzve të meqëm, abide. Ashtë të bërte. Se jem su gjithë. Unë rrime do atje të kofshin. Ketë fjallori më bilardë kem su. Ketë fjallë që i di më bilardë kem su. Ku bilardë, mas e zdi me lujtë. Shka ta merë manja? Hajde. Nëso seriale, mundet me lu për njëherë aktori mesatar kosovar. Përgjigja, dy përgjigja. 25, 32. 32? 32 seriale për njëherë. Mundet me qu një aktor në Kosova? A mundet, as mundet. A i hin, krytë është hin e 32. A ja qëtë në kry, a met në to, a lun njët, a lun keqë. O si janë një natë. Prej kanalet 4 dhe kanalet 18, i njëti njëre të luna për seriale. Ti mu, unë e kom një pytje për ty. A i lunë në 32 epizoda, në seriale. 32 seriale. Në sa paguhet, i ki dy mundësi. 2, 4. 2. Ta lunë të atë. Sma të nga bërë të përgjigje. Qfarë përgjigje? A bërë më pak ma serios? Së tash përdojnë më pak ka pjesa biznesore jetës. Tash pak më ka. Përveç aktrimit, ti edhe një biznesmen, kisha me thonë. A ty këtu? Unë që shedi e keni një klub, një diskotek. Bëllë mje pëdeshe. Në Gjakov. Bëllë mje pëdeshe. Kam qenë. Nduke që të kam pa aty vërdal. Kam qenë. Që ti lupi t'i kush 5-0. A jon? A kej parforës ta një unë jam e më ziki 5-0. Nuk jam kononaj, po e kum një edhe një historie. Ko që kej me anja 5-0. E këtë kriz. Ta shëty në klub. Po. A jënë qmimët ma të lira për këta që si kanë 18 vjetë? Jo, këta që si kanë 18 vjetë, mujnë mi marë pjetë me vete kretë, se nuk i lojnë me hi i pi njashtë. Ja, unë kërë jam konë atë, bile jam taku ata qërë dhe sta e kena një tërë, se di kena prëmë këto. Aja, dhe u konë ekskurgjena, dhe do im shëtitje, tonën para adite, diskotek. Do im shëtitje. Dhe me thë nuk jenë qmimët ma të lirë, nuk është qaj arsia pëse ka posa shumë. Asnjëherë. Edhe një sen që ju ka orë për ministris juve, po. So minuta keni kesh kur keni një që do të mja lypë njerëzve certifikatën e vaksinimit e dira diskotekës? Në ata shukë të tu aty që një konë të vërnu? Keni kesh dikuja 2-13 minuta, masë nga muruja bukës, se nga hanë gjithë në speca nga bukës djede. Mja lypë dikuja kështu s'kandu, dhe që? Jo, mësë bëzë, nuk e qesim poshtë. Nuk bërë mjë ofendu njerëzve. Nuk bën me qitë njerën, se me thonë, hajde në diskotek me ekstrakt lindjes. Jo bëma fotografi e prindit, jo bëma lehen të fotokopiu në dyonë. Po, zhutin a pëshe. Nuk është për kjo në regullë. Nuk është kjo në regullë. Na foti, kësaj punë është që na vetë jemi vakcinu. Ase ti kur ti e vetë i vakcinu në shka? Në të vjenaj. Hadë për në të vjenë? Hadë për tanë gjithë ka. E mo... Qërë atë ministri, lepja kartele dhe vaksinime. Kaltelen. O bon atë, e vetë s'kan kaltela. Ana Dejvret, aldijat me stikera i këna lonë, që ka posë rënë. Me s'folim për tema të nëmë. Me s'folim për tema. Por të të jama. Po, a? O, ku ta përmeni që të punën e altis që shumë dridhën kontë. A, për s'dishtë ta. Onë këmë fshim për së të në kullën prejshë, pëse më kanë thonë gjinja hello. Hiq pan veta, sëllim për. Veq për du më të kalzu drejt. Hajde. Jo, s'kam pyjtje, ma përri. Kur janë njësë emisioni, vla? Jo, u kryu emisioni. Mas! Pa shë zutim. Dhe me kune i kumbo, dy orë, rrugë, qëka qëka? Veq alë një pyjtje, be, kam ti masi si Gjaku, vësa da aktor. A ki aktor të preferon atë Patrick Neil Harris, që elon How I Met Your Mother? Ma shta svedepse për të vejt e për të adet. Po, qërtu gjatë për e kom aktor preferun. Unë e kom aktor preferun, nëse do me ditë me të vërtet, cilën e kom, e kom Daniel Day-Lewis. Kon? Daniel Day-Lewis, unë e desmas këti aktorit. Aja është, shiku së ndërruar për aktorit më të mirë që i ka, ku jam? Kon e lun? Që i ka shqiptaria, jo, po bota. Kon e lun? Gjithë shka lunaj. Më më nëjë rëllë që Rambo në... Rambo në lunë, edhe Rambo në të shpis, ka një herë këtë bojnë këtë lunë me lodra, me fmitëve të lunë edhe Rambon, po jo, a i e lunë... Jo, sërën zesh për të vesë, na e rëllë që e ko. Për shumë dhe ka një rëllë të priftit, predikusit i rëtë,
Em një personaj nuk di që është, veç e lunë që atë priptin. Mira. E shkrin e knaq. Knaq. Shtë përse Gjakovo ku menani që jeni matë mirë se na? Jo, nuk është të vërtet që na menojnë. Jo, menani, sigur. Jo. A ke po se arë delin televizor? Na. Maspori. Grop. Une, për gjdo fakt shkencur që edin, jo maspori, po plus jashtë të një ato, unë jam i Gjakovës. Kishe, ajo është nëj parë shkollë më e lartë e validitetit. Jo, apo që të fjalë edhe që të fjalë di validitet se keni kur. Plastikat sin plazh mos bëna i gore. As po të bëlçana? Jo, vallë. Rrenkom. Gam. Apo që di ku problemi. Na nuk i kemi fajet. Por fajet i ka certifikata lindjes. Se ti nëse e merr zënë çkë është. Po. Një njerëz suksesshëm. Zënë është çkë. Punon NASA ose punon Merë certifikatën. Në Ferizaj, në ikon. Punën po, Ferizaj në Kullën Fresh. Po, në Kullën Fresh, po, NASA, a këtu. A ti je ki djojnë në Kullën Freshit? Po. Qa po të taj? Po. Po, besa, besa, ja kish njësë dhe të intervjisat me pare, mi po ka pak. Për merë pare një zë një. Po, pare. Firma pare kështë da. Politikanve. Edhe politikanve, po. E firmave? Po, veç që ka qëllu e mërkurja atina pak si rol, njëherë njoftë. Po, mërkurja e tretë që ta. A, dhe që ka pos me bojnë që të zjedete. Për natë ka një më të bojnë. Jo, aj, me mgu mua i ka ndjekë sa shumë. Me mgu mua i lupe dhe i parë zjedi. E ngojnë popli. Sa për mua? Edhe i parë zjedi. Gjdo dy mui. Gjdo dy mui. Veç e shkruun. Se firmat serioze. Shka për mërë menja, shkojnë me ka i parë zjedi qëndrore. NASA, Tesla, Kullën Freshi, Google. Bol, më shkru malë, qëto katra. Qëto katra. Vedem. Edhe, këtë Gjakovari, no, ja marrim certifikatën e lindjes. Ja marrim jatë shusy. Këtë një e sukseshëm. Po. Qo deri Gjakovës. Shka komu mune faj? Po, e veç ma mirë nëse... Shka komu mune faj që një e sukseshëm deri Gjakovës. Certifikata lindjes. Vesh mi ndrulla, mi bo falc me rajt. Ma thonë, jo, mi prejzojt. Po, qësh i prejzojt, po? Tash më stim këta sukses mi të Ferizaj që në këtë Gjakovës, që kanë themelu. Nalë një shtuka mi asë të në shkë mua. Këtu në Ferizaj? Këtu në Ferizaj mërë këtë Gjakovër e ki. Qëta matë mirë që në kokat. Sonë që është të mëskesh. Mëskesh dhe i të shpe, zë jam i një gjizu më korë. E që të punët shëndrimin a? Shëndritin. Shëndritin. Shëndrit a bo në gotë që ato që ta lypa ma herët? Okej. Okay. A jetësim ba, a jetësim. A, da, ma vjen me mu, se kom dojt tavolin që atje me i kafe. Qik ne, hajde, ka të dojt, në kote ma brenda.